E mbani mend, besoj, kur Erik Lloshi goditi Anxhelën në Big Brother. Ishte një prank apo na u shit si i tillë? Sepse në prime e radhës nuk u diskutua kurrë një temë e tillë dhe po atë javë Eriku doli nga Big Brother. Kështu që kamera e fshehtë e radhës nga Aldi dhe Ema do të jetë që ne do shkojmë sikur jemi familjar të Angelos dhe do t'i kërkojmë llogari se si ti guxon dhe i gjun Angelos dhe do shohim nëse është vërtet një prank apo ka qenë një situatë reale. Por sot do kemi ndihmën dhe një figuranti tjetër që do ta ndihmojmë ta kemi kamerën në Mirë, mirë, veje kapucin tani. Okej. Dhe filloj me dramën. Erdhi momenti, tash do shkoj Kledi aty si familjar i Angelos dhe do t'i çoj mesazhin. E pa radha jote. Kam 3 ditë, Lale, që kërkoj Erik Lloshin. Shyqyr e gjeta sot e kaka. Si veo. Si. Rigo. Rigo. Pa Erik si. Qa bo? Mirë, jo, mirë, si. Keqe. Po pika. Si do të ta duash, si ti do vi? Fal, kam un baba. Po dhe ti në nuk? Po është desha me bon privacy. Tu tu ka më Kam muhabeti me Hira. Po fol të shkolla di. Po du me ditë, du me diskutu vesh apo du me Po da koçe në mit. E ta pirë kallën vesh, lutem. Po i më da aty koçe au. Se kam aty, nuk mos e kam këtë. Po bën gati. Po mirë, nuk kemi bashkë, unë kam marrë vetëm, po du me diskutu vetëm. A mund ta diskutojmë vetëm? Jo, ka të shkolla di. Shiko. Sepse edhe për Big Brother, Mirë. Por, të them edhe njëherë, kam marrë vetëm. Aty mrena, e kena në qafë. Ku ti kam në çfarë? I ram qafë hanë nga ose. Ma me nanë, Tamam. i ram qafë. E një nga rrokë anë. Kanë e kam marrë 2-3 herë, s'ti kanë laqe jo, s'kam gjetur, nuk kam gjetur, s'ka le mo, bro. Ç'do të thuash ti Milo? Po them, Ajo. por ne të diskutojmë vesh, ose tash me... Daj, por ake. Se po lër. Unë tash ta diskutojmë vesh, mas. Dhe shumë e botë madhe. Ç'do bësh më ti kështu? Që të bëjtë madhe, por ne tash shkë dhe jere, po këta. Pa marrë vetëm, ata të zgjidhën vetëm. Po ne nuk e di se të e bosh. Po mirë do ishte të me kërkuj falje. Mi par pikë, o problem. Se do më tu falë. Si i ram qafë, po. Të bësh lojë, po s'ka një parë s'u gjura. Si loj? Brava loj. Po si loj? Ta ti bin ndryshëm për shokët tat. Kala, s'ta di as emër. E se se i bin unë ti, e loj. Hajde hajde mësuam, mbylla hajde lym stan, mbylla unë i bik ti. Atje loj. Si? Atje loj. Sot e për Mustafa. Si nuk e kishit të njëjtë. Si do me ju? Le, për ne edhe vetëm për ne më pak. Ishte gjë. E di edhe thuja, tha. Po kërcënoj, mos a merr si kërcënim. Unë pa ta zgjidhim si njerë. Si do të përzgjidhim? Po si do të? Si dush. Po të kisë ty edhe. Si keq. Do se do të si dush. Unë du që të për falem, kaq. Po i vire të shka, nuk e di, si po doje. Në ta ka i të rizit tjeri, të që do të. Deri sa era deri këtu, edhe thash kam 3 ditë që të kërkoj. Do thotë që jam deri ty. Po deri sa jam aq burr sa ula edhe me shokun totë, nuk e di. Si e ke menja? Më po të them edhe një herë. Ose për portali, ose mund ta zgjidhim edhe ndryshe, po nuk e di. Si do të dush? A thënë si do të përzgjidhim? Po, hidh muzaj do. Nuk po. Arë me zgjidhim. Ju të zi si do të. Ti siguron që Ja, po sa qoftë. të ka të bashkë të bëj. Gjithë, gjithë, po të lojë. Gjithë kanë firmosur në kontroll. Gjithë gjë unë flak di gjithë mos na vjen, po stuja ti më ke çfarë po të atë më lëna, seriozisht ta kena atë. Po do bëj si unë. Gaj më gjithë. Unë jam mirë. Po di, do më di di fort mirë vallai, mira di kujt çau. Po, bëhet nome, apo jo? Por atë atë i bravo. Po nuk më intereson të plak ndoj bravo, çfarë çfarë do të thonë, ai s'është ke. I morën si dush. Morën si dush. Si dush. Okej, hajde. Banda sa po bë gati familjarët e Angelos do vinë me kapuça dhe do marrin Erik Lloshin, sepse ajo goditje nuk e di ma ishte prank apo ishte vërtet, nuk tolerohet nga banda jo. Po vin kjo banda, banda. Ja kam rëshepu. A kam rëshepu. O s'ja di që i këtë kapuçë. Na pa. Të mirë. A na pa halal, bu fali. Se tre pa të ma pa. Kam rëshepu, po po iko. Po ishte video, bu. Nga që ndodhi e të bë. Na fal, kërkojmë ndjesë. Po Nga që ka ndodhi, që po ke be kamerë kretë, bu. Po sa puna të minu me bëj gjatë bukur, bu. A di problemet tjera valla. Po sa punë problem? Di valla problemet mia. Po e si di problemet e tua? Ne erdhe ma shumë se... O, të gjona, o burë Ne erdhe ma shumë se ka ndodhur ai problemi si menum që ndodhi tip debati, erdhe me e pasë si ka puna. Dhe e shohë problem. Të kërkojmë shumë ndjesë, po mendum të bënim një kamerë të fshehtë dhe mendum që ti je një personazh që do e përballosh, që të kërkojmë shumë falje, nuk e mendum se do shkonte kaq keq. Erdhëm dhe si familjar të Angelos, se kena marrë dhe lek nga familjarët e vet, me bë diçka të bu diçka të lezetshme. A di çfarë problemi? Ke probleme, vë, të kërkojmë falje se ke probleme, ç'a me të thënë? Tash ne me dy rob, kena falje kena ardhë. Tjera me kanë djali. Ne ma shumë sa? Lutem merr informacion herë tjera. Do marrë informacion, po tash ne me këtë informacion që kishim erdhëm. Ndodhi debat me Angelën për asaj kena ardhë ma Kam shumë. qenë shku gjë keq. Për asaj gjë kena ardhë ma shumë. Shku gjë keq shumë. Por mund të kishin shku mund të shkojnë prap gjëra se si dihet kur po ne erdhëm me bën diçka me e vu mi pozit, se fundja ndodhi tip debati, aty s'u mor vesh ç'a ishte, tham dhe ne. Po, të gjona, po më Shok, merr informacion me kamerë, të lutem. Mos bash në gabime si ke mos. Mos e ba më. Nuk ka punë gabimi, mor burr, në menu. Dash po. Ándale.